Përshëndetje të nderuar shikues të televizionit Shenja dhe mirë se vini në emisionin Javor Sport Mania, gjithmonë me risi dhe me të tjerë mysafirë me të cilët do debatojmë sigurisht për tema të ndryshme. Kemi sonde pa mbur kohë të prezantoj dhe mysafirët trajnerin e ri Visar Ganiun. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se u gjetë. Në anën tjetër, një kolegu imi, një mik, një shok, por që debuton, kam përshtypur një televizion, Fisnik Nuje, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit profesorë. Do e kalojmë atë tremën fillestare. Patjetër. Sigurisht. Për të mos humbur kohë, mysafirët ndoshta e paralajmëruan atë që do flasim, ne do përfshijmë edhe klubet tjera, Liga e Parë e Futbollit të Maqedonisë është në pauzë, por për ekipet kanë nisur përgatitjet, gjithsesi drejtuesit aty ku Visari ishte deri kohë më parë, tani është futur edhe në pozicionin e trajnerit që ishte paraprakisht. Drejtuesit kanë kërkuar të marrin futbollist të përforcojnë për të shfrytzuar këtë afatin kalimtar të janarit, por për këtë pak më vonë edhe shkojmë me një kontribut për klubin e futbollit Shkupi, aty ku Visar Ganiu është emëruar shefiri i stafit teknik, dhe më pas rikthehemi për të folur me vetë Visarin rreth përshtypjeve të para. Skuadra e Shkupit sezonin pranveror do të hyjë me trajner të ri për me ambicje të vjetra. Në opinion u prit me befasi lajmin për largimin e trajnerit Zekeria Ramadani, që vendose të vazhdoj karrierën te flamurtari i Vlorës në Shqipëri, mirë po vetë kryesia e Shkupit nuk u pa e befasuar, pasi me njëherë pankinën ja besoi drejtorit të deritanishëm sportiv Visar Ganiut. Njeriu që njeh mirë organikën e klubit dhe që në të kaluarën ka qenë trajneri i Shkupit. Ganiu do të ketë thuaj se ekip të njëtë me një përforcim të rëndësishëm në mbrojtje në emre në Sedat Berishës. Janë Ersan Asani, Flakron Ajdari dhe Gjian Seferi, mirë po paka shumë ekipin betet pa ndryshime rënjësore. Futbolistët e Shkupit kanë filluar përgatitje që javën e kaluar duke ushtruar në stadiumin me barë sintetik të kompleksi Federatës e Futbolit të Maqedonisë, nësa faza e dytë planifikohet të zhvillohet në Ohër. Shkupi deri më tani ka caktuar disa takime kontrolluese. Ndeshja e parë në program do të jetë të mërkurën kundër Makedonia Gjorgje Petrovit në stadiumin me barë sintetik në Gjorgje Petrov. Në fillim të muajit shkurt, skuadra e Shkupit do të udhëtojë për në Ohër, ku me datën 3 shkurt do të zhvillojë kontrolluesen e parë me Mladost Luçanin, me 6 shkurt do të përballet me Teteksin, ndërkaq ekziston mundësia që me datë 9 ose 10 shkurt të zhvillohet edhe një ndeshje miqësore me kundërshtar që do të caktohet më vonë. Ndërkohë, testin gjeneral para vazhdimit të kampionatit, Shkupi do ta ketë me 14 shkurt kundër Gostivarit. Sigurisht, pasi kemi parë atë që u folur rreth skuadrës së Shkupit, jemi rikthyer për të parë nëse Visarit i ka munguar pozita e trajnerit te Shkupi. Po, kuptohet, do thotë puna ime, do thotë edhe si them, edukimi im është për trajner, do thotë një gjë të tillë. Edhe jo rastisht kam viu e curin dhe të për të eduku edhe licencat duke i marrë dhe të UEFA-s, tash jam pran dhe të të këto ditë edhe për dhe të provimin praktik të fundit për marrën e pro licencës, kështu që gjithë një dhe të të ardëmërinë e kam pa si trajner, por edhe pozitën drejtor sportiv me kënaqësit madhe e kam ba, për arsye se kemi qenë një staf i mrekullushëm dhe të të prej në krye trajnerit, dhe thot, stafit teknik, gjithashtu dhe cizë, dhe thot, kemi funksionuar maksimalisht, dhe thot, mirë, dhe mendoj që kjo nuk është diçka punë e re për mua, për arsye se qysh nga viti 2004, unë jam trajner aktiv i futbolit, një kohë gjatë edhe seleksionus, e kështu me radhë, kështu që do të thotë te klubi futbolistik Shkupi, në ekipën e parë unë kam punuar do të thotë edhe më herët, do të thotë në atë vit kur ende do të thotë emrin e kishim si Sloga Jo Magnat, ku prej ligës dytë kalum në ligën e parë, isha në stafin teknik së bashku me Mencur Nexhipin. Pastaj edhe në ligën e parë do të thotë një periudhë derisa kryetari i atëhershëm Rafet Muminovic do të thotë vendosit të ndërprej galën për shkak bojkotit nga ana federatës. Në atë moment isha edhe i emrum do të thotë si kryetrajner në atë ekip, do të thotë edhe pse kishim një pozitë mjaft lakmueshme të mirë me një gjeneratë shumë të re, do të vendin e 5, ne u detyruam të thotë bojkotojmë federatën atë kohë, ashtu që do të thotë pasoi dënimi edhe e dini gjithë ajo ecuria se si pastaj. Do të ndodhi ajo më e bukur, nga e keqja u bë ajo sloga, u bë Shkupi.
Po, dëshira jonë e ka hmotshme, do të thotë, gjithë do të thotë shkupjan vishte që të kemi një klub ku do të thotë do t'i prezanton shqiptarët. Ne gjithnjë do të thotë sloga ishte klub shqiptarët, do të thotë udhëcin, mendoj dhe tifozët edhe krejt futbolldashësit që e përkranin. Mirë, po mendoj se zgjidhja më e mirë do të thotë edhe me kërkesë të madhe të tifo grupit tonë të shvercerave, do të thotë edhe gjithë opinionit, ishte që do të thotë ta emërojmë klubin si do të thotë klubi futbollistik Shkupi, një gjë të tillë do të thotë arritëm ta bëjmë dhe mendoj që njëherë për njëherë jemi në rrugë të mbarë dhe dëshirojmë do të thotë që Shkupi, ne e dimë, është një klub me traditë të madhe. Vitin e ardhshëm ne e kemi 90 vjetorin e themelimit të klubit, kështu që është një histori mbrapa, histori dhe të e cila duhet të krenohemi. Sigurisht, do flas pak para se të prek fisnikun për atë prapaskenën e emrimit tënd. Ndodhi gjithçka shpejt. Ndoshta ju e keni ditur për fisnik realisht, realisht opinioni u befasua. Me të vërtetë, domethënë u befasuam me largimin e trajnerit Zakirit. Etyria e mirë gjithçka. Domethënë gjithçka shkonte mirë, për një moment erdhi befasi për neve si gazetar. Por mendoj se Shkupi edhe me Visarganiun do të vazhdon me ambicet e vjetra e cilët kishte. Pasi tani ndryshon asgjë, ndryshon mendoj se nuk do të ndryshojë asgjë, vetëm pse do të ndryshohet trajneri, përforcimet për momentin Sedat Berishën, një mbrojtës me të vërtetë me cilësi shumë të larta. Pastaj kanë ardhur dhe turki me pasaport franceze, si e di une, Enes Aygün, i cili është një sulmues i majt. Me të vërtet, mendoj se Shkupi për tani ka një skuadër të mirë. Nuk ndryshon, mbetet ai ekip. Mbetet ai ekip e sezonit vjeshtor, por ndoshta me një sulmues qendre do të ishte një ekip shumë... Për merkaton, do flasim pak më vonë, realisht më thuaj, flasim gjithë një për opinionin, u ndryshua, ishte befasi, por ishte edhe radhës Zekria Ramadani të pranoj atë ofertën e flamurtarit. Për çdo trajner ajo është një... Një trajner i ri, pasi ishte vetëm 6 muaj për... Te Shkupi? 6 muaj në ligën e parë. 6 muaj në ligën e parë, mendoj, dhe një vit në ligën e dytë. Ishte radhë që dhajtë të ndryshon ambient, dhe oferta e flamurtarit, mendoj se nuk duhesh të refuzohesh, të pasi për atë në karjerë do të ndihmon shumë. Visar, ndodhi krejt shumë shpejt. Ju cekët në fillim që ka qenë një befasi, do të thotë, për juve gazetarëve, po një befasi e tillë ka qenë edhe për neve. Do shtë edhe për vetë Zekirian. Edhe për vetë, do të thotë, Zekën, për arsye se ne atë ditë në ora 10, kur ka pas, do të thotë, një telefonat prej flamurtarit me anë të bisa lidhjeve, menagjerave, do të thotë, që e kanë ofru si trajner, do të thotë, biografin e ti. Edhe kur ka pas do të thotë takimin e parë tjetër me kryetarin me ato, na ka njëjtën kohë na ka informuar do të thotë edhe deri në mbrëmje do të thotë është vendos që do të thotë kuptohet me lejen tonë duke për fituar ndodhi diçka. Ndodhi gjithçka dhe pastaj do të thotë mirë po ne nuk e bënëm atë publike për arsye se të nesrit duhesh të do të thotë Zekat Zekria Ramadani trajneri jon, ish trajneri tash. Do të shkon edhe të nënshkruan atje, për shkak se gjithë ato marrëveshjet i kanë bën mbas telefonatave, kurse të nesrit ishte ajo finalja. Të shohësh letrën që shkruan. Edhe deri në atë moment që ai nuk doli, do thotë publikisht klubi flamurtari nuk e publikoi, do thotë ne nuk e bënëm publike edhe do thotë pas atij momenti kuptohet, do thotë që një kërkesë ka qenë e madhe e kryetarit të klubit dhe thotë që të vazhdoj unë me të erdhi pak befasi papritur kjo. Merë pak befasi, po nga nga... Flas në aspektin si qik, pasi folëm që nuk është diçka e re të jeni po, trajner. Po. Por duke menduar të vazhdoj si drejtor mbrenda 10 orëve, opa. Po të regoj drejtë unë dhe thotë për këtë sezon së bashku me kryetarin e fillum dhe thotë edhe ishim mjaft të angazhun rreth asaj si kryesi do të thotë që si nevojë që i patim i vendosi kritere për t'i plotësu për qenë edhe më të suksesshëm do të thotë këtë gjysmë stinorin tjetër dhe unë na drejtim kam punu do të thotë punë që drejtori sportiv duhet t'i kryejë do të thotë kam filluar të mendoj për përgatitjet sportive ku të kontaktojmë me hotelet të kontaktojmë për lojrat miqësore dhe për një herë do të thotë është dash që mirë visar filloi diçka tjetër stop po. I ke gjetë vetes
kushtet mira, tha ti që duke përgatitur po, kushte po, për Zekën, tani me të vërtet, më njerë duhet i shfrytëzosh vetë. Me të vërtet, ne si klub, do me thonë, kemi tradit, dhe thot, kemi background mrapa, thash, në ndalje në Europë, treherë kampion, treherë fitusi kupës, e kështu me radhë, dhe thot, është një histori mrapa neve, mirë por, për momentin, me këto ekipët tjera, cilët janë ligën e parë, dhe thot, si që është rasti me Shkëndijën, me Vardarin, edhe me Rabotniçkin, kuptohet një buxhet mjaft të madhe kanë, por sidomos me këto dyja, dhe thot, mund të them që herë 10 ndoshta janë financat për momentin realisht nuk mund të shtyjnë. Po. Mirë po, nga ana tjetër, në aspektin organizativ si klub, edhe në aspektin e kushteve ne nuk jemi larg prej atyne, edhe t'jeni të bindur që do të thotë në maksimum kryesia mundohet do të thotë që ti zbaton ato kërkesat që i duhet do të thotë ose që i kërkon një trajner profesional edhe një ekip profesionale. Kështu që ne këto gjëra jo vetëm në ligën e parë, po edhe në ligën e dytë, domethënë kemi vënë si kritere dhe kemi plotsu. Edhe jo rastësisht do të thotë vin ato rezultate. Mirë po kuptohet, një gjë të tillë do thotë ne kemi planifikuar, do thotë me mbarimin e kësaj sezonës se ku do të ushtrohemi, cila periudhë, do thotë kemi shiquar kushtet atmosferike, mundemi as mundemi në çajër, po me kohë kemi rezervuar do thotë fushat në federatë kështu me radh. Do thotë në atë aspekt kemi qenë mjaft do thotë përgatitur edhe një gjë e tillë pastaj ndodhi që me ato kushte pastaj të vazhdoj unë si trajner edhe kuptohet që për momentin jam tepër i kënaqshëm për fillimin e përgatitjeve. Nuk kemi filluar ende me ndonjë ndeshje miqësore në lojën e parë kemi po të mërkurën, kështu që deri në ditën e sotme çka është më e rëndësishme, gjithë lojtarët janë duke stërvitur, do të thotë me kapacitetin maksimal tyre, kurse nga ana tjetër nuk kemi lëndime. Do flasim më vonë për atë që pritet nga ju në gjysmëfinalin pranverorë. Në vazhdim ne kalojmë me sigurisht me dy ekipe tjera shqiptare, Renova, Shkëndija, paralelisht me Shkupin janë duke zhvilluar përgatitjet dimërore, kuptohet edhe skuadra të tjera elitare. Shohim lëvizjet e ta se si është duke punuar dhe më pas rikthehemi në studio. Skuadra e Renovës duket si ashe hajrin konkurencës së fortë të Shkëndija. Kjo mund të konstatohet pas tre lëvizjeve të fundit, kur gjysmëfinalistët u përforcuar me tre lojtarë cilësor dhe me përvojë të madhe në ligën e parë e që vinë nga fqiu i parë Shkëndija. Me sfushori Mohamed Hyseini dhe mbrojtësi i majt Xhelil Abdullah, pasi ndërprejnë kontratat me Shkëndijen, janë e lidhur me Renovën për 6 muaj të arshëm, ndërsa po ashtu nga Shkëndija si huazim 6 mujor është angazhuar Demir Imeri. Ndërkohë nga ekipi, përveç Izair Emini që vazhdoi te Kuksi në Shqipëri, të lirë janë lënë Elmedin Rexhepi, Darko Trajçev, Florim Abazi dhe portieri Valon Neziri, ndërsa mbrojtësi Jasmin Mesinovic me shumë gjasa do të vazhdoj karrierën jashtë vendit. Prej sot në ekipin tonë janë bashkëngjit Xhelil Abdullahi, Mohamed Huseidi edhe Demushimeri. Sot kanë filluar stërvitjet me Renovën. Dhe mbas një kohë, mbas një vetë gjysë, në Shkëndi kolom një mendojës një kohë mirë, e tash erdi kohë që të ndajmë dhe të mendojë se... Ndryshe Renova ka ndezur motorën nga 11 janari dhe deri me 31 janar do të vazhdoj punën në Tetovë. Faza e dytë dhe kryesore e përgatitjeve do të zhvillohet në Ohor, ku ekipi do të ketë pjesën kryesore të përgatitjeve dhe përveç ngarkesave fizike dhe pjesës tekniko-taktike, përmes ndeshjeve kontrolluese do të kërkohet ngritja e formës dhe kristalizimi i formacionit. Deri tani gjysmëfinalistët kanë zhvilluar dy ndeshje kontrolluese, duke mundur me rezultat identik 4-1 anëtarët e ligës së dytë Gostivarin dhe Vëllazërimin në Kërçovës. Ndërkohë, në Ohër janë planifikuar të luan edhe 4 përballje tjera kontrolluese. Me 28 janar kundërshtar do të jetë ekipi Euromilkut, nësa me 31 janar Renova luan kundër Makedonia Gjoshe Petrovit. Më 4 shkurt planifikohet test kundër Metalurgut të Shkupit, kurse testi i fundit duhet të jetë më 10 shkurt kundër Mladost Luçani nga Serbia.
Skuadra e Shkëndijës të dielën kalltuar drejt Antalija të Turqisë për të vazhduar fazën e dytë të përgatitjeve dimrore, ku qezinjët fazën e parë të përgatitjeve e zhvilluan në Tetovë Ohër, ku mes tjerave zhvilluan edhe dy ndeshje kundrëlluese. Shkëndija mundi po gradecin 4-0, ndërsa fituan 4-1 Mladen Sarev Dvorin. Tani më qezinjët e Tovar kanë vazhduar rrugtimin e tyre drejt Antalijës, ku do të qëndrojnë plot 14 ditë. Përveç seancave të rregullta stërvitore, Shkëndija në Antalija do të zhvillojë edhe 4 ndeshje kundrëlluese. Takimi i parë në tokën turke në program është me 27 janar kundër Ortabasit të Kazakistanit, me 31 janar të Tovarët do të përballen me Bate Borisovën e Bielorusisë, me 4 shkurt do të luajë kundër Splitit të Kroacisë, përderisa ndeshjen e fundit do ta kenë me 9 shkurt kundër Dunajska Sreda të Slovakisë. Përveç 4 përforcimeve të reja në Xhibit, Vujçiçit, Marajicit dhe Zahovit, si dhe trajnerit Akrapovic, risia e fundit nga ekipi të Tovarë është ndrimi i markës për veshjet sportive. Shkëndija nuk do të luajë në të ardhmen me Nike-n si deri më tani, pasi të Tovarët kanë gjetur akord që në të armët të vishën nga prodhuesi italian Macron. Kemi parë përgatitur dy ekipeve të Tovare për para se të hymë në atë si qka, ku janë duke shkuar, qka janë duke kërkuar, atë që folim në pauzë dhe sa shkonin në kronikat, Fisnik, donë, zdonë, sigurisht mungesa infrastrukturës një problem, por kësaj radhe për fatë të mirë, flasim për diçka pozitive. Shkupi ushtron në barin artificial, në terenin barin artificial të FFM-s, Shkëndija Renova kanë këtë teren, pam, më njëherë, një levizje vogël të ndimon. Faton, dy skuadra me një teren, unë kisha thënë, nuk është edhe aqë. Aqë shumë. Ska pa të spa. Po nuk ka patër, por të shofim Shkëndija, Renova, skuadra, kohë të gjatë që egzistojnë, të toa një qytetë shumë i madhë, të pak tënë 2-3 terene ndimë se kishin mundër të bënë, si nga komuna ashtu edhe nga klubet, mendoj ashtu unë, por edhe pak nuk është një. Më mirë një se mos të kemi... Visar, më njerë ka ndryshuar diqka. Realisht, pa këtë teren, në këtë fasë, të dy ekipet do improvizonin. Po, është e vërtet, dhe të thotë që në këtë periudhë, në kohë jo shumë të largët, dhe të thotë kemi pas problemet shumë mëdhaja, dhe atëherë është detyru, dhe të thotë ekipa që të shkojnë në për palestra sportivë, ose në për këto palestra, dhe me thanë që i thëmë në balon palestra, të mbyllura, dhe të thotë me dimenzionet të fushave të hembolit, ose të futsalit, dhe të ushtrojmë ne, dhe të thotë, ekipët të futbolit madhë. Një gjë dhe cilën ma tepër ka qenë improvizim, se sa dhe të thotë një stërvitje cilësore, ose një stërvitje planifikume si pas planit. Kurse tash me këto fusha, dhe të thotë që federata, dhe me thonë, me kuptohet në projekt përbashkët, ose në partneritet edhe me komunat, edhe me UEFA-n, edhe që i ka vendosën a përmaqëshoni, janë një ndimes shumë e madhe për ekipet, për arsye se ne e dim që në këtë periudë, do të thotë janar shkurt, do të thotë është një problem i madh, se këtu kemi edhe ngrica, do të thotë ftohtë i madh, ashtu që do të thotë në për fusha, ku do të thotë ku nuk janë me bari artificial, por natural, atër do të thotë kuptohet që do të jetë problem për lojtarët të luin, ose të stërvisin. Kështu që këto fusha do të thotë na mundsojnë që ne në përpikëmëri do të thotë ta realizojmë planin dhe kuptohet që kushtet e mira, rekvizitat e mira, çdo herë janë një parakusht do të them për lojtarët për t'i dhënë për t'i motivuar edhe më tepër në stërvitje. Kështu që një gjë të tillë ne edhe vjet e kemi praktikuar do të thotë me klubin ton kemi stërvitur në këtë periudhë derisa kemi shkuar do të thotë në përgatitje jashtë qytetit tonë, në fusha do thotë të federatës, një gjë të tillë do thotë edhe këtë vit e kemi bërë, kështu që prej datës 11 do thotë deri me diku 28-29 kur shkojmë për përgatitjen ne do thotë i kemi rezervuar që fushat dhe me do thotë planin cilin krejt e kemi hartu, në mund 100% them që deri me tani e kemi realizuar. Është fakt që këta fushat me barë sintetik ndihmojnë shumë. Kujtoj, ndoshta do ju ndodhë edhe juve tani, nëse temperaturat mbeten 9-0, edhe skuadra e Shkëndijës në përgatitjet në Ohër kishte një pjesë të pamjeve edhe tani, me teren të ngrirë, ushtronin sërish në barë sintetik. Në më dhënë, shkojmë, vim të kjo projekti që është shumë pak, larka saj për të lavdruar, por ka ndimuar, si që e thatë në pauzë, duke bërë shaka, të pak të me dhe kamera, kap diçka të bukur.
Po, kuptohet se do të thotë thash këto vetë shifni edhe nga incizime, do të thotë që ne çdo herë do të thotë kur ushtroni në përfushën do të thotë në këtë periudhë, në përfushën me bari natyral, çdo herë do të thotë kujdesemi më shumë se ata që e mirë mbajnë fushën. Mos e prishni këtu, mos bënda një levizit dhe me thonë eksplozive prej në vend, se do të prishët fusha. Ushtro, por i kufizuar. Por i kufizuar, shdo erë, dhe thot edhe ma tepër me improvizime. Kurse tani, dhe thot një gjithë të tilë nuk i kemi, ne punojmë gjithë atë që i kemi hartu, dhe thot në maksimum mund të realizojmë, kurse nga ana tjetër kuptohet që në këtë periudhë, dhe thot është ma mirë të ushtrohet në bari artificial, sintetik do të thot, ku amortizimi është më i mirë se sa na për fusha ku janë të ngrime tash, apo ne që dim të thojmë bukfalisht është si na për beton ku tesh. Beton, absolutisht. Kështu që atër në atë monir do të thot edhe i ruajmë lojtarët nga lëndimet. Fisnik, është kriz, shohim që shumë pak skuadra, Shkëndija ka udhëtuar dje, Rabotnički dhe Vardari, gjithashtu ekipet tjera mbeten në Maqedoni. Temperaturat të ulta e bën diferencën financa. Pa qëtër se të financat, fatëm. E shofim në Maqedoni kemi vetëm tre klube të cilët mund dalin jashtë Maqedoni të kryen, do pëthëm, pregaditjet për sezonin pranverorë. Vardarin kemi Shkëndijen dhe Rabotničkin. Mendoj se këto tre skuadra edhe vetë gjysmë sezonit tabela e tregon domethënë gjysmë sezonit të parë kanë ikur shumë larg me pika. Rabotnički ka ngjecur disi, por mendoj se edhe Rabotnički do të kthehet. Ekipe qera Shkupi deri diku me kushte të mirë, por pa duhet prapë të qëndroj këtu në Maqedoni, temperaturat shumë të ulta, por qeret klube më mos të flasim, janë shumë më dobët. Për para se të vazhdojmë, sigurisht të kërkoj nga ju sqarim se si e shifni Shkëndijën, Rënovën, por duke dashur të rekomendojmë sigurisht që të flisni edhe për përforcimet, po për këtë arsye do kisha kërkuar njëherë një material në lidhje me merkaton që ka ndodhur deri tani, pas të rikthehemi të shikojmë se si në fakt duken nga gazetari dhe trajneri i skuadrës Shkupit Visari. Ekipet e lidhës së futbollit vendor tani më disa ditë kanë ndërprerë pushimin dimëror duke nisur fazat përgatitore, por për kryesitë e klubeve thuajse fare nuk ka patur pushim, secila skuadër mundohet të shfrytëzojë maksimalisht merkaton e janarit, duke kërkuar sipas mundësive të përforcojnë formacionet e tyre. Shkëndija e Tetovës, e cila është në garë për titullin e kampionit dhe Kupës së Maqedonisë, ka bërë disa lëvizje të të mira gjatë kësaj merkato. Fillimisht trajneri bosnjak Bruno Akrapovic erdhi në vend të Shpëtimdhurës, ndërsa më vonë u prezantoi tuan një herit katër përforcime. Ndërim në Gjipi rikthehet në folen e vjetën, ndërsa nga Rabotnički u angazhua mes fushori Stefan Vujčić. Mbrojtësi i majt Alem Merajić vjen nga Olimpiku i Sarajevës, ndërsa në port shtohet konkurenca me angazhimin e Kostadin Zaovit, që së fundmi ishte pjesë e Bregallnicës. Ndërkohë janë larguar Hristian Kirovski, Enes Azizi, Bojan Vruçina, Muhamet Huseini, Sedat Berisha dhe Xhelil Abdulla, kurse në formë oazime është dhënë Demir Imeri, që gjithsesi kishte luajtur në të njëjtën mënyrë 6 muajt e fundit të Horizon Turnova. Largimet e Shkëndijës i ka shfrytzuar më së miri Renova e Gjepçishtit, që ka rëmbyer Muhamet Huseinin, Xhelil Abdullajin dhe ka marrë në formë huazimin nga Shkëndija Demir Imerin. Ekipi ka mbetur pa lojtarin më të miri Zahir Eminin, ndërsa të liri janë lënë Elmedin Recepi, Valon Eziri, Darko Trajçevski, Jasmin Mesinovic dhe Florin Mabazi. Skuadra e Shkupit pas sezonit veçtor shumë të mirë vitin 2016 e ka pritur me ndryshim në pankin. Zekeria Ramadani ka vendosur të largohet duke pranuar ofertën e flamurtarit të Vlorës, ndërsa në vend të tij ishte emëruar drejtori i territanishëm sportiv Visarganiu. Shkupi angazhimin më të rëndësishëm e ka fituar në emrin e mbrojtësit Sedat Berisha, që rikthehet pas 7 viteve në klubin AM pasi ndërpreu kontratën me Shkëndijen. Nga e njëjta skuadra vazhdua huazimi edhe për 6 muaj tjerpër me Vlan Muratin dhe Besmir Bujkun. Përveç trajnerit Ramadani, nga Bardhe Blu të Çairit u larguan edhe Ersen Asani, Flakron Ajdari dhe Gjihan Seferi.
Ndërkohë në skuadra tjera të elitës së Maqedonisë, Vardari në radhët e veta ka ofruar futbollistët Dragan Qeran dhe Demir Kojashevic, përderisa nga Tabori largoi 8 futbollistë, edhe atë Romeron, Temelkovin, Petkovskin, Najdoskin, Ivanovin, Stajčevskin, Serafimovskin dhe portierin Pavlovic. Nga ana tjetër, Rabotnički pas largimit të trajnerit Angelovski pankinën ja ka besuar ndihmësit të deritanishëm Tomislav Franc, ndërsa angazhoi me sfushorin e Horizontit Bojan Najdenov, si dhe kroatët e rinj Marko Puškarić dhe Ivan Galić. Gjithsesi, blerja më e madhe për Romantikët është vazhdimi i bashkëpunimit me kapitenin Bazhe Iliovski, që vendosi të vazhdojë qëndrimin te Rabotnički. Ekipet tjera nuk kanë bërë ndonjë lëvizje më të rëndësishme, me Bregallnicën që ka kthyer Ivan Mitrovi, ndërsa Metalurgu të vetëm Risi ka huazimin për 6 muaj të mesfushorit kosovar të Shkëndijës Meriton Korenica. Fismik, më thuaj tani si e shih merkatën deri tani, kanë lëvizur ekipet realisht Shkëndija mori atë që dëshiroi dhe që u duk se kishte planifikuar për më parë. Renova përfitoi nga largimet. Ato në merkaton për momentin e shoh Shkëndija me të vërtetë bëri disa transfere të mira, por më shumë e shoh Fernovën që ka përfituar më shumë ti, pasi tre lojtar cilësor ka në skuadër, ka afruar domethënë Xhelilin, Axhelil Abdullahin, Muhamet Hyseinin dhe Demir Emirin. Mendoj se me këto tre lojtar Renova më një fizionomi tjetër do të kërkon të ngritet më lart në tabelë të ka play-offin. Ndoshta do të ndihet mungesa e Izair Eminit, por tu desha të dalë një futbollist që mvarë shumë loja e tyre tani. Shumë një lojtar. Do të ndryshojnë nga ajo individuale të shkojnë në kolektive. Por mendoj se edhe me këto lojtar që ka Renova duhet të rikthehet. Skuadra e Shkupit, domethënë e cekë edhe në fillim ardhja e Berishës, tani mendoj se ka një mbrojtje të themi të kompletuar. Mesfusha nuk ka afrime, do më thonë, të Shkupi, përveç se dhe një sëlmu si majtë është afruar, do më thonë, e cejka dhe në fillim Turku me pasaport franceze Enes Agyn. Mendoj se dhe në fund të mërkatës, Shkupi duhet të intervenoj në mërkatë, do më thonë, edhe një qender sëlmues për të kompletuar ekipin që të ka play-offin. Është problemi këtyre ekipeve qendër sulmues, kërkon sipas asaj që shohim Shkëndija, kërkon Renova një qendër sulmues, kërkon edhe Shkupi. Po qendër sulmues është ai që bën golat, më thonë, edhe për atë që bën diferencën. Patjetër duhet. Keni nevojë për diçka tillës? Po, është e vërtetë, ne edhe me mbarimin e gjysmën stinorit, domethënë të kaluam, si u dhe si u ullum e analizum, dhe më thanë, gjitha ndeshjet dhe gjithë ecurin të kampionatit deri më tani, edhe aty konkludum, dhe më thanë, që neve na duhet një qendër mbrojtës, dhe të thotë edhe një sulmues klasik, dhe të thotë për shkak se të krahut kemi mjaft, gjysëm sulmues kemi mjaft cilësor, me ardhjen e Sedat Berishës do thot ne me siguri se si ekip kemi përfituar shumë për arsye se një është fëmijë i klubit ton do thot është aty do thot është rikthehet do thot te klubi vet dhe është një lojtar me cilësi dhe cilësi të larta do thot gjithashtu jemi në kërkim e sipër për të gjetur edhe një sulmues klasik. Ardhja kuptohet do të thotë Enes Akgün i cili është do të thotë disa në prova të ne disa ditë dhe i plotësoj kriteret, bëhet fjalë për një lojtar të ri, është mjaft cilësor do të thotë dhe me siguri se do të kontribuon shumë do të thotë në ecurinë e kampionatit me cilësitë e tij. Kurse duhet dhe të themi edhe publikisht ne kemi lëshuar do të thotë fleta garance për disa lojtarë nga Senegali, i cili na e ofron një kompani turke, do thot një agjencion, bëhet fjalë për lojtarë ishrëp status deri U17, U19, U20 Senegalit, dhe tash disi kanë ngellur procedurat në ambasada në Istanbul, jemi të pritë këto ditë në që se regulohet, minë që se jo, bëhet fjalë për 3-4 lojtarë, ku prej aty në 4 janë 2 sulmues dhe ne kësaj puni kemi besu shumë që deri me tani kemi ndejt dhe të rahat në një mënyrë në atë aspekt rahat ose
kemi pritë të shohim se çfarë cilësi kanë, por pastaj të interesohen. Por brenda këtyre 2-3 ditëve, nëse nuk bëhet diçka, ne kemi planin B, do të thotë me kryetarin, dhe jemi do të thotë në vazhdim e sipër me gjithë. Do zbuloni sonte apo jo? Jo, nuk do zbulojmë për arsye se do të thotë njëherë do presim, a do rregullon, do të thotë. Do marr Rinova për Shkëndijë, se edhe ata kërkojnë. Jo, neve na vjen mirë, do thotë, për shkak se ne e dim tash Shkëndija sigurisht kriteret e veta i ka vendosur në një stad pak më lart dhe kërkon lojtar, do të thonë ma të afirmum lojtarë cilët dhe të të mendoj, nuk mendon Rinova vetëm kampionatin e maqëshënisë, po mendoj Shkëndija, po mendon edhe për daljen e Evropë, dhe të të edhe atje të korë rezultate, edhe gjithë ato lojtarë që i ka lëshu Shkëndija, dhe të të i ka lëshu njëri prej atyre, dhe të të ne e murëm, tre i ka marrë Rinova, unë mendoj si gjithë janë lojtarë, shumë cilësorë. Ish kampion? Ish kampion, janë ish rëp status, unë iste një, po da, përfaqësues e sa. A, e kështu me radhë, kështu që do thotë në atë aspekt do thotë edhe Rinova dhe ne kemi përfitu, kurse nga ana tjetër me siguri se edhe ata për lojtarët. Kujtojmë keni të vazhuar edhe Bojkun dhe Muratin. Po, ne me Muratin që në fakt ish një mos e themi, ju i keni besuar, nga se keni patur më herët një zbulim i kampionatit. Po, me Vlan Muratin, do të thotë ne që jemi në futboll edhe përcjellim vazhdimisht, ne e dim cilësitë e tij. U bë fasu publiku. Po, njëri ndër ata që më tepër kam insistuar, do të thotë që verës do të thotë kalon te klubi jon, pasi atje nuk kishte një minutash të duhur te Shkëndija. Ashtu mendoj që një këtu me ardhen e tij ka dy të mira. Një nat pozitë ne, domethënë jemi përforcu dhe nuk kanë na ka qëllu në atë aspekt, po kemi qenë, do në ta një ndër pikat më pozitive, kurse nga ana tjetër, do të thot, me loja taj që i dëshmoj të shkupu, të shkupi u këthyje, do të tjetë ja pan harin të dy palet. Po, kështu që mendoj për të mirën e me Vlan Muratit, do të thot, ardhja e tite ne, ka qenë shumë e madhe dhe është një lojtar mjaft cilësor, mjaft punëtor, kështu që shifët edhe në stërvitjet që jemi për çdo ditë të të jetë maksimumit. Pisnik, ti prekim pak Vardarin që nuk është aq aktiv si në të kaluara në Mercato, Rabotnički që duket më shumë përfitoj nga mbetja qëndrimi Bazilijovskit. Po tonë, Vardari e u tregoj vetë edhe në gjithë sezonin e parë që ka një skuadër me të vërtejtë shumë lartë për ekipeve që i ranë në Maqedoni, ndoshta e bojnë edhe kushtet të vetën, ka afruar disa letarë, por nuk shohë diska letarë cilësorë, ata të njëjtit mund të themë, të një rangu të njëjtë. Ata që kanë arë, thjo se njëhen atë shumë? Nuk një, unë si, këtu si gazetarë në Maqedoni nuk i njofim edhe shumë. Rabotnički mendoj se më shumë t'i ka përfitu me qëndrimin e Bazilijevskit, një lojtar me të vërtetë shumë i mirë. Thash, ka ngecur pak, por Rabotnički din të kthehet, ka një skuadër e cila çdo vit po garon në Evropian, do të thonë në kualifikimet evropiane dhe po arrin shumë rezultate. Skuadra qera nuk i shoh shumë aktive. Me Metalurgu mund të them se më me një këmbë është në ligën e ditë, por vetëm angazhimi të meriton Korenicës nga Shkëndija. Është fakt që të pak të mërëm ata të rinjë do luajnë aty. Po do luajnë, ndoshta do tregojnë vetëm për në të ardhmen për të luajtur ndonjësa klube më të mira këtu te ne. Te Rabotnički më intereson sipas jush, çka mendoni nëse do ketë do ndjehet ai ndryshimi në pankin, largohet Igor Angelovski për t'ju përkushtuar punën seleksionuesit të Maqedonisë. Faton, me të vërtetë trajneri Angelovski viteve të fundit ka treguar shumë rezultate të mira me Rabotnički. Fillimisht si drejtor sportiv, si drejtor sportiv, pastaj si trajner, arriti thash rezultate shumë të mira në kampionat, kualifikime domethënë evropiane, Liga Evropa. Por me arritjen e trajnerit të ri mendoj se Rabotnički ka lojtar cilësor kur mund të paktën të kap vendin e tretë. Pak a shumë është situata ngjashme si te Shkupi, largohet trajneri, ngelet drejtori. Ai që vjen nuk është se gjen një ambient të panjohur. Po, ashtu, ato si Shkupi ashtu dhe Rabotnički mendoj se nuk do të kenë problem trajnerët e ri të udhëheqin skuadrën edhe më tutje. Dhe ironikisht që të dyja kërkojnë atë vendin e tretë bashkë me skuadrën e Sileksit, ndoshta edhe Rinovën, mos e përjashtoj. Po, ne do të thotë fillimisht ne i rim besnik atyre premtimeve që i kemi thënë fillim të stinorit. Mbietesa. Mbietesa,
edhe për neve do të thotë do të ishte sukses që ne të him fazën e play-offit. Do të thotë çdo në atë mënyrë nuk do të thotë që ne do të thotë do të largohemi për ta luftuar kremën e tabelës apo tre pozitat e para. Ne do të punojmë për atë punë, por kuptohet që do të thotë me futjen në play-off do të thotë ne do ta gjejmë një qetësi shpirtërore te klubi, për shkak se thash ne kemi larg laf... shumë larg brengave të mbijetesës, do vini. Po, gjithashtu ne kuptohet se ne kemi një fond lojtarëve mjaft cilësor, mjaft tri, po është hera parë apo stinori i parë që luajnë ligën e parë. Edhe për ne do të thotë ne jemi do të thotë me një udh ku kuptohet kërkojmë edhe zhvillim të futbollistëve, kërkojmë do të thotë edhe një ekip do të thotë ta bëjmë konturën për afatgjat do të thotë që në të ardhme do të thotë FC Shkupi do të thotë synon do të thotë edhe Evropën. Është fakt që këtë sezon do të shtauriten ambicjet, publiku që i mbështet sigurisht hyri pak në delir nga rezultatet e arritura, mos themi të papritura, por fakt që Shkupi vështirë fitonte në Çair, befasonte jashtë, fakti që nuk merrni leje për në Europë. Ju jep ndoshta edhe një qetësi tjetër që të kërkoni atë vendin e tretë me një relax. Pa marr parasysh që jap do na japin apo jo, do thotë leje për në Europë, ne do i bëjmë të gjitha ato aplikimet. Mirë, po thash edhe një herë, do thotë jo me çdo kush ne do ta luftojmë kremën e tabelës. Do thotë prioritet për ne është mbetja do thotë në ligë, hyrja do thotë në play-off me atë. O mirë, thonë se strategjia e Besnikë loj për loj. Loj për loj. Kështu që ne thash kemi prioritet në këtë moment që të mbesim ligë edhe të njëjtën kohë do thotë lojtarët, cilët janë tri edhe cilët do të jenë do thotë Bartës apo kontura e baza klubit ekipit. Në të ardhmen ne t'i zhvillojmë në mënyrë drejtë. Besnik, i shohim lëvizjet. Merkato ja është e hapur, mbase ekipet mund të kenë edhe ndonjë risi, ndonjë përforcim, mund të ndryshojnë shumë gjërat, por realisht në këtë pikpamje si e shihni sezonin pranveror për luftën e titullit kampioni? Po ton, nga merkato kanë mbetë edhe shumë pak ditë, mendoj se nuk do të ketë shumë ndryshime, ndoshta te Shkupi diçka. Për titullin kampion, mendoj se do të garojmë vetëm dy skuadrat e para, Shkëndija dhe Vardari. Është fakt, por cila e merr? E cilja e merr aty do të shoh. Mendoj se në 4-5 ndeshjet e fundit do të vendoset se kush do jetë. Të them të drejtën, janë 5 pikë shumë për të arritur nga skuadra. Nuk janë shumë, aty janë 2 ndeshje, domethënë një ndeshje mund të ndodhë që të humb. Do të kemi domethënë ndeshje dy përballje direkte, aty mund ndryshojë gjithçka, por unë për vete edhe pse dua të bëj tifo me Shkëndijën, Vardari mendoj se nuk do të hiq titulli këtë sezon. Por Shkëndija nuk do të mbetet, domethënë të dorëzohet. Nuk do të dorëzohet, domethënë vetëm ditë ose të kërkojmë vetëm kupën. Mendoj se do të kërkojmë edhe titullin edhe kupën. Por prapë shoh them edhe një herë përparësi ato 5 pikë. Përparësi 5 pikë Vardarit me të vërtetë janë jo edhe shumë, por domethënë dy ndeshje direkte, por unë shoh më shumë Vardarin kampion edhe këtë sezon. Rabotnički e potencuat pak më parë disa herë që sipas jush do jetë ekipi i vendit tretë. Rabotnički mendoj se do të jetë i kënaqur me vendin e tretë, pasi do del të luajë përsëri në Europa League me vendin e tretë. Shkupi Renova do të luftojnë për play-off. Mendoj se edhe si Lexi ka një skuadër aty do të jetë aty në top 6. Për mbetes? Mbetes Renova, Metalurgu dhe Horizon Tornova. Bregallnica mendoj se do të shpëton, do të mbetet në ligë me ndeshjet e balotazhit. Misar, si e sheh luftën për titull, luftën për mbijetesë? Po kuptohet, ndoshta tash prej pozitës trajnerit edhe nuk është e ndershme do të flasim për atë, por në futboll gjitha opsionet janë të hapura. Kuptohet që Vardari dhe Shkëndija do thonë janë shkput në tabelë dhe kanë një diferencë të madhe ndaj pozitës 3, 4 e kështu me radhë. Do me thonë që i 5, i 4 të ne jemi me pika të barabarta, do me thonë ndajmë njëtën pozitë. Unë mendoj që për Shkëndijën nuk është edhe i humbur titulli kampion, për arsye se janë 5 pikë, 5 pikë do thotë
janë të mëdhaja, por edhe jo aq, do të thotë që ti krijojnë stabilitet vardarit apo komoditet qendar. Janë përmbysur më të kaluarën edhe po, diferencat më të mëdhaja. Edhe më të mëdhaja. Kështu që nga ana tjetër Shkëndija një numër të madh të lojtarëve, domethënë në këtë merkato ka angazhuar. Sa do të arrin trajneri i ri apo sa ka hapësirë për t'i komponu këto, për shkak se është afati shumë i shkurti për gatitjeve, një numër i madh i lojtarëve janë atë ekip, kuptohet që ajo ekip duhet të harmonizohet, koordinohet dhe do të thotë të funksionojë si kolektiv i shëndosh, por besoj që do t'i arrin. Mendoj që Shkëndija dhe Vardari do të thotë cila do që do të bëhet kampion, do të jetë një diferencë shumë e vogël mes tyre. Kurse nga ana tjetër jap një përparësi do të thotë Shkëndijës sa i përket do të thotë kush do të dalë fituesi i kupës, i jap një përparësi pak më të madhe Shkëndijës për shkak se për ekipeve të cilat do të thotë kanë ngelur e shoh si më kualitative. Në fakt nxori konkurrentin direkt me dy fitore nga loja. Po, me nxori edhe me ato dy loja, domethënë edhe të dy lojat ku dëshmoi futboll cilësor edhe ku dominoi, mendoj edhe në Çair edhe në Gjorgjen të dy lojat. Kështu që do të thotë gjitha opsionet janë lojë. Ne thash si Shkup dëshira jonë është edhe punojmë për atë që të hinë në top 6-in. Kuptohet që këtu e shoh edhe Renovën me këto përforcime edhe si nëse e marrim atë aspektin tradicional Renova edhe vjet sezonin e parë do të thotë ishte pak më me loja variabile do të thotë sa i përket arkimit të pikëve, mirë po në sezonin e dytë domethënë hini me një ritëm të mirë ku kishte disa loja ku i lidhi do të thotë me fitore dhe në fund arriti do të thotë edhe siguroi daljen për në Evropë. Kështu që paguajti pak haraçin e Evropës po, në vjesht. Vjesht. Po kuptohet, por mendoj se tash ka një ekip mjaft cilësore dhe mendoj se do të jetë shumë më stabile dhe shumë më futboll cilësor do të demonstron këtë sezon. Këtu e shoh do të thotë Rabotnički si Lexin me të vërtet ne Renova do të thotë që të jemi në këtë top 6-in, por këto janë plane që ne dëshirojmë, kurse ne do të punojmë shumë, do të thotë që ne si klub futbolistik Shkupi të jemi në këtë top 6-in. Mirë thotë Visari, këto janë vetëm planet, parashikimet tona se çka do ndodhë, do të tregoj një gjysmë kampionati tërë në pranverë, nuk përjashtojnë befasit që e bëjnë futbolin, sportin më të bukur në botë, dhe vetëm muaj maj do të tregoj se kush i realizoi ambicjet, kush dështoi, kush fitoi titullin apo kush humbi statusin e ekipit të ligës së parë. Pak a shumë ne mbyllim këtu bisedën me ligën e parë futbollit Maqedonisë, konkretisht me klubin e futbollit Shkupi dhe me komentin e kolegut Fisnik Nui në lidhje me klubet e tjera. Do kërkoj një ndërprerje publicitare përpara se të rikthehemi në pjesën e fundit të emisionit Sport Mania. Rikthehemi në pjesën e fundit të emisionit Sport Mania këtu në televizionin Shenja. Do shkojmë me një kontribut rreth sigurisht që trajneri i skuadrës Dinamo Zagrebit ka paralajmëruar në një mënyrë që Arjan Ademi, reprezentuesi shqiptar i përfaqësuesës Maqedonisë është pezulluar për 4 vite, por që do kërkojë të mbajë formën në një ekip të kategorisë 4 në Kroaci. Visar, kemi folur më herët për këtë që po i ndodh Ademit. Fakti ky lajmi për të ardhmën e tij vetëm që na rikthen atë dhimbjen. Vërtet për fatkeqësi kjo që po i ndodh. Kuptohet, do thotë mirë edhe në atë kontributin, do thotë që e keni bërë aty, thatë që në kulmin e karrierës, do thotë ai ishte një lojtar i cili domethënë shkëlqente me Dinamon, gjithashtu edhe me lojat që i shfaqte. Ishte momenti kur të transferohet në një klub anglez apo italian. Me siguri se ishte momenti për të kërkuar një sfidë të re, do thotë, kuptohet për një ligë shumë më cilësore. Ai e dëshmoi, do thotë, me lojat të cilat i luajti, do thotë, në Ligën e Kampionëve që është më lojtar, do thotë, i pjekur edhe për liga shumë më të forta. Por do të thotë dënimi është shumë i madh, nuk hi shkaqet arsyet për shkak se do të thotë nuk kemi ndoshta edhe kredibil për të folur për atë. Mirë po nga ana sportive flas. Unë personalisht po, nuk di pse vetëm e di që me vetë di se ka bërë. Si po, erdhi, çka erdhi ajo? Edhe unë jam i bindur se asnjë futbollist do të thotë nuk kishte me rrezikuar do të thotë armarin e vet, do të thotë
me kësi lloj gjëra do të thotë ndalesa do të thotë që i parashef dopingu. Mirë, po un kam një shpresë shumë të madhe do të thotë që është një futbollist me karakter të madh, do të thotë me karakter të fort, për arsye se për të arritur në këto nivele të luajsh, do të thotë duhet të kesh motiv të madh, karakter, do të thotë të jesh i disiplinuar në jetë për të arrit deri do të thotë në këtë nivel që ishte Arjani. Jam i bindur, kam lexuar shumë do të thotë në kohën e fundit për çka do të ndodhë më atë dhe si do të thotë e ardhmja e atij e parashofin. Këtu e kam një koleg do të thotë universitar, është njëri ndër trajnerët kondicional me emër në botë, do të thotë Igor Jukić, ku ai Dinamo Zagrebi do ta angazhon do të thotë personalisht punojë do të thotë me Arjanin për ta mbajtur formën atij, kurse kjo që do të duhet luajë me një ligë amatore është përsa për ta mbajtur do të thotë një ritëm të lojrave, do të thotë ku kuptohet që natë kualitetet e tij nuk me siguri se nuk ja përmbushin këtë do të thotë mangësi që do ta ketë, por mendoj se me trajner edhe individual cilin do ta ketë do të thotë Igor Jukićin, mendoj që prapë do të vjerë dita që Arjan Ademi do të thotë do shohim në nivele të larta. Ta shohim në nivele. Un jam i bindur në këtë, edhe pse ndoshta dukemi shumë kështu kur flasim në moment parë se 4 vite janë shumë për një futbollist, por thash që 24 vjeçar do kthehet 28 vjeçar. Sigurisht që Dinamo Zagrebi do thotë e ka studiuar mirë profilin e atij, do të thonë karakteristikat e atij edhe si personalitet, edhe do thotë me aftësitë motorike, kështu e funksionale të cilat i ka, edhe jo do thotë rastisht mundohen që me çdo kusht Arjan Ademin ta mbajnë formë edhe një ditë prap ta kthejnë do thotë që të luajnë në ekipin e tij. Dovi tani e humbin, por dovi më vonë si përforcim. Fisnik, sa mund të jetë liga kategoria 4 të faton e cik edhe dëshpëruese nga Liga e Kampionëve direkt në të katërtën? Në të vërtetë është një dënim shumë i rëndë për Ademin si futbollist. Me atë peshën e 4 viteve. Në më thonë 4 vite janë shumë e cik edhe profesori Visar. Mendoj, shpresoj se do t'i ulë dënimi dhe të rikthehet të luajë përsëri në nivele të larta, pasi me të vërtetë është një futbollist që meriton të arrijë suksese më shumë, pse jo dhe të shohim ndonjë ekip më të madhe evropiane. Pikrisht kjo dhëmb më shumë se sa pezullimi tek Arjan Ademi, që pritej çdo moment një transferim. Gjithsesi faktin që kohë më parë është folur t'i ulet dënimi, por UEFA ka përsëritur një herë që është ka disa kriteriume dhe është zënë në Ligën e Kampionëve, sikur të jetë në kampionatet botërore apo europian, edhe më rënd do të kishte kaluar. E përmendet trajnerin personal të po Igor Jukić është Arjan Ademit. Mendoni që sërish 4 vite ai ka nevojë edhe për psikolog? Me siguri, do të thotë gjithë ai kishte propozuar një plan, domethënë gjithë agjendën do të thotë se si do të mundohet me përgatitje do të thotë ta mban formën e tij. Kuptohet këtu ku Arjani do të stërvitësh të thotë me Dinamo Zagrebin, do të thotë me ekipën e parë tankon, kurse nga ana tjetër do të thotë loja do t'i luante me një ekip amatore. Në këtë rast vetëm po e shohim tash, po e publikoj një ekip cilën do të filloje të mbrojnë ngjyrat e asaj ekipe. Thash, do jetë privilegj për ata futbollistët. Po sigurisht do të jetë privilegj. Nga ana tjetër thash ai intensiteti i lojës me siguri se nuk i përmbush kërkesat që i duhet një futbollist i cilësor, siç është Arjani, por mendoj se me një plan të mirë do të munden do të thotë ta mbajnë formën e atij jo në këtë nivel. Kuptohet, derisa ti kaloje dënimi, pra aty kishte edhe një plan tjetër 6 mujor, pastaj në mënyrë intensive që do të përgatitet direkt me ekipën dhe do të marrë pjesë do të thotë Arjani me ekipën e Dinamos. Kështu që për 4 vite gjys ai premtonte do të thotë që me punë, me seriozitet madh do të thotë që Arjani do ta kthejnë prapë në ato nivele ku ka qenë, edhe ku është tash. Kjo është pjesa më e bukur që mund të ndëgjojmë, dhe është zoti që të ndodhë, pasi vërtet e meritoni, ishtë në fakt një margaritar i futbolit shqiptar, gjithësi i prodhuar, i rritur në Kroaci,
Të ndrojmë temë shkurt për fund, jemi në rjedh kampionatit evropian në handball që zhvillohet në Poloni. Maqedonia sonte u përball me Norvegjinë, kërkonte fitore për të mbajtur gjallë shpresat për kualifikimin e lojrat olimpike në Rio de Janeiro që janë verën e ardhshme, por përfundoi 31-31 me Norvegjinë. Të shohim kontributin më pas, rikthehemi në studio me komentet përfundimtare. Përfaqësuesja e Maqedonisë ka barazuar me Norvegjinë me rezultatin 31-31 në ndeshjen e sotme të kampionatit evropian të handbollit që është duke u zhvilluar në Poloni. Edhe pse kishin nevojë për fitore me të cilën do të mbanin gjallë gjasat për kualifikim në lojrat olimpike që verën e ardhshme do të zhvillohen në Rio de Janeiro, dhe ngushëllim u mbeti që me këtë rezultat larguan Norvegjinë nga e njëjta kërkesë. Maqedonia zhvilloi një pjesë të parë shumë të mirë, kur siguroi e përsi 17-13. Mirpo në pjesën e dytë pasoi rënje e madhe dhe Polonia, jo që barazoi për pak para fundit, kishte edhe e përsi. Gjithsesi, Maqedonia barazoi në 31-31 dhe kishte sulmin e fundit për të shënuar fitore, mirpo pa mundo të gjej golin e fitores. Kjere Lazarov me 11 gola ishte më efikas në taborin e Maqedonisë, nësa Manaskov dhe Mirkulovski realizuan nga 5 gjithsisht 3. Maqedonia të martën ka ditë të lirë, nërsa të mërkurën zhvillojnë ndeshjen e fundit në këtë evropian kundër Bielorusisë. Fisnik, 31-31 e përsi e Maqedonisë në pjesën e parë, pam disa pamje 20-16, më pas për mbysje, për pak të humë, për pastaj sulm për fitore. Barazimi real dhe që duket kjo Maqedoni e lodhur për të kërkuar më shumë. Edhe pse kishin ndeshjen, domethënë 4 gola për parsi, në fund kishin edhe një rast për fitore, por mendoj se Maqedonia u mundua që të arrijë rezultate, por duhet pajtohet me kaq. Shpresoj edhe ka mbetur vetëm një ndeshje, shpresoj në atë ndeshje të së të pak të korrë një fitore. Nuk është se do ndryshoj shumë. Por nuk do ndryshoj asgjë në plasman. Maqedonia duhet të pajtohet me me rezultatet për kualifikimet e botërorit. Duhet mendoj për kualifikimet e botërorit. Mysar, ndjek handbollin. Ti jemi sinqert. Apo në të kaluarën e ke. Në kaluarën shumë tash ditët e fundit thotë për shkak angazhimeve që i kam në klub vazhdimisht me dy stërvitje në ditë. Domethënë me stafin teknik, si them, edhe deri në orët e vonda jemi duke analizuar stërvitjet e lojrat e kështu me radhë. Kështu që shumë pak i kam përcjell, por rezultatet kuptohet që i përcjell i vazhdimisht për mjeteve të informimit dhe ato elektronike dhe ato të shkruara. Ju kisha bashkan gjitur dhe të Fisniku që me të vërtet këtu shifët dhe të se Maqedonia mendoj maksimumin në nxorin këtë kampionat, për shkak se edhe rezultati sontum do të thotë ndoshta shumica mund ta marrin si rezultat jo pozitiv, por për mua është pozitiv për shkak se ne e dimë se shtetet skandinave sa investojnë handball, çfarë traditë e kanë kështu me radhë. E dimë që do të thotë arriti ta largojë një superfuqi në handball ose në krejt lojrat kolektive, lojrat sportive do të thotë Serbinë. Kështu që mendoj që mjaft me sukses ndoshta do ta përfundon kampionatin, me sa duket edhe një loje ka me Bielorusin. Mendoj nëse e bëjmë një rrezime për krejt kampionatin do të thotë Suris, unë mendoj që kanë arritur rezultate pozitive, ndoshta jo sikur me gjeneratat tjera, ndonjë kampionat të kaluarën që arritën, mirë, po mendoj se edhe kjo me realitetin do të korespondon shumë. Faktikisht është fat dhe sukses që marrin pjesë vazhdimisht në kontinuitet në evenimente madhore. Më përmendesh të kaluarën, më kthen te kolegu Fisnik në Hiu dhe tek Europiani i Lituanisë në vitin 2011. Një përvojë e bukur për ne dy. Visare kam patur cimer. Do të thotë ishte për mua hera e parë që shikoja basketbol, do të thonë klubet e mëdha si Spanja, Franca. Në të vërtetë, do të thonë përfaqësuesit paqetër, ka qenë një gjë interesante për ne. Tek fundi ishte kënaqësi në Europën e Spanjën. Patjetër, lojtarë shumë vëllezërit, thuaj Gasol, ti shikosh nga afër ishte një kënaqësi shumë e madhe, edhe pse ishte hera e parë për mua të shikoj basketbol, do të thonë me skuadra evropiane të mëdha. Mendoj se ai suksesi i Maqedonisë ishte suksesi më i madh që ka arritur ndër një reprezentacion vendi 4. Vendi i 4 të arrihet.
do më thonë ishte suksesi më i madhë që Maqedonia ka arritë deri më tani. Pasi futbolli po shofim në Maqedoni ka shumë rënje në kohën e fundit. Paka shumë me kujtimet e bukura nga Lituania, ne më mbetet vetëm që ju falenderoj që ishit sonde pjesë e misionit Sportmania. Visar, falenderit. Falenderit gjithashtu edhe për juve. Është hera parë dhe thot që jam në një emision në televizion një juaj shenja. Me të vërtet ndjehem çdo herë dhe thot i kënaqur që jam pjesë e këti emisioni dhe besoj se edhe në të ardhmen do të kemi bashkëpunim të mirë fillt. Sigurisht urojmë që të vazhdoni me sukses kjo mision dhe kjo shtëpi mediatike do jetë gjithmonë e hapur për ju dhe për gjitha ekipet tjera. Fisnik e kaluat me sukses debutimin e parë në një emision televiziv. Ju falenderoj. Faleminderit shumë. Sa ishte vështirë? Nuk ishte as e vështirë as sa mendova. Visari, profesori Eseki është hera e parë në televizionin Shenja. Për mua ishte hera e parë në një emision, domethënë sportiv të jam mysafir. E kam menduar shumë të vështirë, por nuk ishte aq sa e mendova. Mendoj se e kam kaluar me sukses. Është prej kokë që ne ta lecuam në Visarin apo patjetër me një koleg si ti pse jo. Faleminderit Fisnik, faleminderit juve shikues të nderuar që keni qenë bashkë me ne duke uruar një javë të mbar, lëm takim sigurisht në të tjera emisione sportive këtu në televizionin Shenja. Natën e mirë.